Gjoba dhe shpërblime ka përcaktuar policia rrugore për drejtuesit e mjeteve që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit dhe për ata të cilët janë model. Nisma do të ndihmohet edhe nga radarët automatik që do të vendosen në rrugët e vendit, një aparatur që nuk ka nevojë për pranim fizike të efektivit të policisë, duke shmangur kështu edhe abuzimet si dhe rastet e korruptimit. Policia e shtetit ka lançuar nismën e re shoferi model për të inkurajuar të gjithë drejtuesit e mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Nisma u prezantua nga Ervin Dervishi, specialist në drejtorinë e policisë rrugore, i cili tha se sot kanë zgjedhur shpejtësinë. Ai sqaroi se nëpërmjet radari do të matet shpejtësia automjeteve që ai lëviz brenda normave dhe do të shpërblehet me një policë sigurimi falas. Kanë të njësisie të cilët të konstatojnë dhe arrin të identifikojnë drejtuesit e mjeteve që nuk vendosin rripat e sigurimit, apo që gjatë drejtimit të mjetit përdorin aparate telefonike, do të operojnë sipas interesave të, po themi, të njollave të errta apo sipas programit të drejtorisë policisë rrugore. Dervishi tha se do të përzgjidhen më shorte 20 shofer që respektojnë shpejtësinë brenda normave. Për drejtuesit e mjetit të cilët qarkullojnë në normat e lejuara, brenda normave të lejuara, do të përzgjidhen dhe sipas një shorteo që do të jetë live ditën e premte në drejtorinë e policisë shtetit, do të përzgjidhen 20 drejtues mjetësh për të cilët në bashkëpunim me projektin TAP dhe një kompani për sigurimeve do të dhurohen 20 polica sigurimi për këto drejtues mjetësh, të cilët ne i konsiderojmë drejtues mjeti model. Të tilla nisma, tha Dervishi, do të ndiqen edhe për shoferët që vendosin rripin e sigurimit apo vendosja kaskave mbrojtëse.